Vlora ka zona të tëra pa menaxhim të mbetjeve urbane, ndërkohë mbi 1000 kazanat e grumbullimit të mbetjeve të planifikuara nuk janë vendosur, ndërsa ato që spastrohen e shkaktojnë ndotje masive. Të dhënat për situatën mjedisore në qytetin e Vlorës bardhen në një raport të ARM-s ku citohet se me vendimarrje të gabuara kanë penalizuar dukshëm këtë qytet. Madje kreu i ARM-s në Vlorë sqaron se ndotja ka kapur kulmin e se Vlora sot është një qytet me probleme të mëdha mjedisore. Situata në qytetin e Vlorës për sa i përket çështjet mjedisore është shumë alarmante. Në të gjitha anët e qytetit shikon plurë, shikon mbetje të ngurta urbane. 100 vjetori po afron, data shumë e afërt. Qytetarët po e prekin për ditë këtë shqetësim, por dhe ne si Agjenci Rajonale e Mjedisit nuk mjafton vetëm me vënien e gjobave. Ne jemi prezencë në punimet, po i shikojmë për ditë. Kemi pas kontakt edhe me kryetarin e bashkisë për hecjen e punimeve sa më shpejt, por gjendja është kaotike dhe vazhdon të përkeqësohet çdo ditë. Qytetarët vlonjat sot kanë shumë pak hapësira të gjelbra, më pak se gjysmën që parashikojnë standardet, kanë ajër të ndotur gati 3 fish nga normat e lejuara, kanë kështu pak mundësi për një jetë të shëndetshme.